Teksa në Zagori, pritet të fillojnë kërkimet për naft. Kanë reaguar ekspertët e mjedisit dhe shoqatat në mbrojtje të pasurive natyrore. Një gjendje alarmi e ka cilësuar arkeologu Neritan Ceka dëmtimin që pritet i bëhet zonës së Zagorisë në Gjirokastër. Kaq dëme sipas tij nuk janë bërë as në kohën e komunizmit. Agresion kudo, edhe një kompetencë totale e pjesës pushtetit që është ngarkuar për të mbrojtur monumentet e kulturës. Dhe ne themi që kishat i prishin komunizmin. Ne kemi prishur 100 herë më shumë se sa ka prishur komunizmi. Po ashtu ekspertët e mjedisit dhe banorët e pranishëm në diskutim ngritën shqetësimin për pasojat që pritet të ndodhin në ekosistem. Kërkojmë që studimet për naftë në Zagori të mos nisin fare. As faza e parë, as faza e dytë, as ndonjë fazë. Në praktikisht banorët e fshatit Sotirës janë larguar, sepse nuk kanë ujë as për nevoja personale, jo më për të vaditur tokat, për të mbajtur gjën e gjallë kështu me radhë. Qofse është ky skenari që duam për Zagorin dhe për gjithë rajonin e Jugut, nuk e di, nuk mendoj që duhet të kjo. Ndërkohë në Zagori banorët protestojnë për të kundërshtuar këtë projekt. Ndërkohë kryeministri Rama reagoi lidhur me këtë debat duke deklaruar se nuk do të lejohen shpime naftëkërkuese në Zagori. Ne kemi shpallur parkun kombëtar në vazhdën e programit të mbrojtjes së bukurive të natyrës sonë, nga hecet, gurore dhe të tjera aktivitete si këto, tha Rama. Pjesë e diskutimit në forum ishte edhe ndërtimi i hidrocentralit në kanionin e Holtës, ku kanë filluar punimet. Shoqëria civile ka paralajmëruar ditën e nesër me një protest, duke kundërshtuar projektin që sipas tyre shkatron këtë monument natyror.